ndalem në këto detaje anësore, do thosha të Bylisit, për të mbërritur pastaj në sheshin ku po zhvillohet festivali. Gazetari Apolloni më Apollon, si e një. Pra janë dy këngëtar të Greqisës, të Mallakasës, juve nga jeni? Nga Çorrushi, jeni përbashkë këtu në një grup polifonik të Mallakasës. E me çfarë do të paraqiteni? Ne bëm këngë përshëndetje. Si nata e parë, patëm përshëndetës me 3 numra dhe pas nesër, natën 5, kemi konkurrimin. Me çfarë do të paraqiteni? Me 3-4 numra të zonës tonë, tradicionale. Po. Shumë bukur kostumet e bukura që janë të hershme të zonës në Mallakasës. Tradicionale. Ne si presim këtë shikojmë. Patjetër dhe ne. Sot është nata e parë. Nata e parë, ku bëni përshëndetje sot, Përshëndetje sot. Grupe tjera kanë ardhur? Patjetër. Do të vazhdojmë të jemi së bashku. Shumë grupe folklorike do të konkurrojnë nga Labëria e Vlorës, Yzeqeja, Lushnja dhe Gjirokastra, nga Lunxheria, Himara, Mallakastra, si dhe nga vendet fqinjë të Ballkanit. Që është grupi polifonik i vëllezërve të Janinës. Keni ardhur nga Janina? Kemi ardhur ka sen për këtu. Ju vetë keni do të thotë unë kam qenë çoban i malë. çoban i malë. Po jam larguar në 48. Edhe këta që të shoqërojnë Vlej, çobej, me grab, me krap. E këta janë fakte, kanë të vejë, pa i teatri edhe unë, dimi se unë i kanë moshë 15 vjetë. Kishe mbaruar shkollën. Si i ke uaratise? Jo, na morë baktin shteti dhe na ka kodit. E këputëm një shëni edhe odhe nga kufia përdej. Kishëm 27.000, 5 pjesë. Vinim në Maltεθat. Μας άρεσε πάρα πολύ εδώ, το μέρος, η περιοχή, οι άνθρωποι. Οι άνθρωποι, είστε πολύ ωραία εδώ. Σας ευχαριστούμε πολύ. Qikilica me shokë në një ditë plot me diell, më 29. Batite banasu muhare laj batite një. Mamushat viqor si sore laj mamushat. Atore, o bore, o viqor si sore. Kele torci treci kala lele kele tunjo. Shet vinë nga largo mërë se me zëmër të përvoluar ju pretonë na e lokuar. Me zëmër të përvoluar ju pretonë na e lokuar. Palte linduron nga shkombi e mirë e kote kote. Palte e përgonato me çfarë kanë do të paraqiten? Dalla ndyshet vin nga lart. Dalla ndyshet vin nga lart. Tërë çuna të rinj, shumë mirë. Trashëgohet tradita e këngës jave. Trashëgon vëndje, ato male. Urime. Tat Agaj, një nga bylinët e hershëm. Sot do marrësh pjesë në do shikosh sot, patjetër, Ke ardhur familjarisht. Po. Do të mund të kaloj se shumë pak mirë për çfarë? Shatër për qark.
Ka kënduar e para këndon Lajdanova me Bukurosh e Strumit. Bukurosh e Strumit. Edhe ja hethun Lazar Dumi. Ndërsa Miti Monja ka këngët merë na enët shko për ujnë. Ndërsa unë kam këngën Naze me Saban e parë, moj Naze. Këndoni do të ngirë me njësat e janë do të ngirë. Po, këndojmë. Qka? Serie melodioz pra introducion në Lazarin në Lajdana që do këndoj Bukurosh e Strumit. Do të ndjekim do të ndjekim. Jemi grupi Polifonia Shqiptare. Stremi vjetash rizgjon kultura jonë krenare, mbyllusin autoktona, kënga vëqe shqiptare. Si do të ansambli muzikeja? Me çfarë do të paraqiteni? Jo, sot ansambli muzikeja më thua që Nata e parë. Nata e parë po ka një kombinim të këngës edhe të vallës. Të vrasësh nënën dhe moj, unë të vrasë papanë, e po virem do të bënem dhe moj, ty moj së lëpa marë, e po virem do të bënem dhe moj, ty moj së lëpa marë. I bashkon polifonia, folklori, kënga labe, unikale në botë për nga mjeshtëria e të kënduarit. I bashkon pasioni dhe tradita shumë shekullore e trashëguar që nga koha e ilirëve në breza. Do të prononcoheshin personalitete për kënaqësinë e këtij festivali jo të zakonshëm në brigjet e Vjosës, në qytetin e Bylisit. Vidi kada që fillohet festivali dhe ma vjen që mirë që ky vit është mirë se viti para ardhës, edhe për sa i përket organizimit, po shohim që edhe grupet po paraqiten mirë dhe e kanë vlerësuar këtë festival. Shpresoj që do të ketë jetën e gjatë. Le të jenë këto vitet e para, vitet që elin themelet e një festivali shumë të rëndësishëm, sidomos në Bylis dhe në Mallakastër. E meriton këtë festival Mallakastra, e cila do ta ketë në qendër të gjitha aktivitetet kulturore të gjithë trevës së saj, sepse jo vetëm që përmullohen grupet polifonike nga gjithë vendi, por shëndohen aktivitetet të Bylis në një nga qendrat e Shqipërisë, një qytet i mrekullueshëm dhe besoj që të gjithë do t'ja bëjmë smendim këtij festivali. Shpresoj që më gjallë do t'jenë njësi vendore, që edhe për vajzët e tjerë, të qendror, të qytetet e tjera. Ne uroj këtë festival, i cili organizohet dhe përzhvillohet në qendrën e Mallakastës në Bylis, me organizatorë shoqatën Polifonia Shqiptare, si i mundësuar dhe i mbështetur nga Ministria e Turizmit dhe Rinisë, Kulturës dhe Sporteve, si edhe nga Bashkia Fier. Gjithashtu ka donatorë të tjerë që janë Bashkia Komuna Qendër Mallakastër. E thëmë në drejtëm,
më pëlqen shumë se këtu çuftësia e këngës nuk është ajo që dëgjoj në për dasma e në për sebepe familjare, ta janë profesionistë dhe sidomos po ta shikoj grupi i programit sot ishte vërtet fantastik sipas meje. Edhe një grup grek më pëlqeu, domethënë është një kulturë po në nivelin profesional, domethënë që e si dhe qoftë ruhet kultura trashëgohet. Duhet ruhet pse se po ta shikosh të rit janë të prirur ndaj modernizmit dhe sot globalizëm kështu një muzikë amerikano-angleze të tash, kurse kjo këngë sikur po harrohet. Një festival me grupe të nivelit shumë të lartë në një vend sugjestiv siç është ky Bylisit antik, në mes rënojave të teatrit të vjetër, në një vend që mbizotron gjithë mjedisin, rreth e rrotull, lugina e Vjosës poshtë, këngë të shkëlqyera, një publik i mrekullueshëm i cili me gjithë natën e freskët, goxha të freskët, me stoicizëm qëndroi deri në fund për duar të rokitur, artistët e shkëlqyer nga trevat këndohet kënga labe, por edhe kënga myzeqare dhe natyrisht kishte edhe mi nga vendet tuaja, nga Greqia që kënduan sot, nesër duhet ketë nga vendet tjera të Ballkanit. Pra është një festival i cili është konsoliduar, i cili po bëhet një traditë, i cili me rregullimin dhe të infrastrukturës, si shpresojmë, të rrugës kryesisht, do të jetë një arsye më shumë që do të thrasë më shumë turistë në këtë vend të mrekullueshëm. Ishte një ftesë e bërë nga Polifonia dhe organizatorët e këtij festivali, të cilët më imponuan si kryetari i Labërisë që të vinë në këtë ceremoni, në këtë ngjarje të shënuar për folklorin dhe për polifoninë në tërësi. Këtu amfiteatri Bylisit këndoi, qeshi dhe si thua është në traditën e vet, ndodh në lagësinë e saj, por me një kolor shumë të pasur, me grupe shumë prestigjioze dhe kishte një si thua një kolorit me gjithmonë të admirueshëm që fillonte që nga të rinjt, nga myzeqarët, nga mikëve të huaj të cilët ishin ardhur në këtë pjesë në këtë festival, dhe që patjetër e pasuruan me folklorin e tyre, me bukurinë e tyre, me fjalën artistike, me këngët e bukura dhe që kjo është një trashëgimi që me dojmos duhet përgëzuar për organizatorët, sepse në kohën e globalizmit dhe të modernizmit në cilin po jetojmë, ka një tendencë që të quhet polifonia dhe tradita e këngës së vjetër në tërësi. Prandaj ceremoni dhe festivalet e kësaj natyre janë për përgëzuar dhe duhet që me dojmos Ministria e Kulturës, së Rinisë dhe Sporteve të jetë më shumë e angazhuar në drejtim të përhapjes së këtyre veprimtarive të kaq të rëndësishme për tërë publikun, për tërë si thua shikuesit dhe dëgjuesit edhe nëpërmjet medias. Paksa dhe një largim nga politika, zoti Nesha. Sigurisht që këtu ne kemi të bëjmë me atë që edhe gëshëtohen një çik edhe bashkohen njerëzit edhe shikoj një shqetësim të zotit Rustemi. Çfarë shqetësim që do për të mirën e punës, normal, për të mirën, por çfarë problemesh pati? Shiko, kishte nana teknike. Flasim do të kthe pak kështu se në një pjesës organizimit të kemi parë në ana televizive. Skena e ndërtuar me sfond, me dritë e qellt është tepër e vështirë për ta filmuar. Nuk kishte një mundësi tjetër? U përpoqën edhe. Ta korrigjuar nga mos korrigjohet më kjo. Kjo vendosje nuk ata marrin mendim televiziv, s'ka regji televiziv. Edhe kanë vendosur me që kanë qenë në kohë të lashta të tilla. Ata i kanë bërë dhe ndoshta harrojnë edhe perdi dielli, kërkon ndriçim më të saktë që të mundësh dritë e diellit. Do të dritë më të fortë, nuk tej, që të mundësh atë. Sa ndryshe del fytyra zezë. Po të marrësh mua kundra dritës, që unë dalin si komplet. Se drita mbrapa është më e fuqishme nga kjo dritë që japi këta. Në ditën e tretë të festivalit udhëtuam me këngëtarë brillant të polifonisë me grupin Himariot, të udhëhequr nga Kristo Çipa dhe Eleni Joshi. I takuam në një nga lokalet përgjatë aksit rrugor Fier Ballsh, aty duke pirë kafe. Kafen të shoqëruar me këngë. Edhe pse po pim kafe, nuk rindot pa kënduar Himariotët. Është e melodi e bukur e ndërtuar këtu pas një vegël muzikore, por për mua të paktën ishte një befasi vërtet, jo se është era parë që po sa herë ti dëgjosh, është vërtet një bukuri.
nuk rrim dot pa kënduar ju Kristofër. Edhe këtu po bëjmë kafe tani. Kjo është sëmundja jonë e përjetshme me të cilin ne krenohemi me këtë lloj sëmundje. Kjo është një sëmundje që inshallah u ngjitet të tjerëve. Dhe sot si do paraqiteni Bylis? Sot ne kemi këngë që nuk i kemi ekspozuar më, duke filluar nga këngat që sapo dëgjuat, që bën fjalë për Donikën Himariote, këngë dashurie lirike. Kemi një monofoni për emigracionin dhe për problemet që ka hapur në Himar ky emigracion. Kemi edhe një këngë që bëhet fjalë për historinë, për pjesëmarrjen e kapetanëve Bregas së bashku me kapetani Labris Zenel Gjolekën në mbrojtjen e trojeve të Plavës dhe të Gucisë, ku aty u mbrojtën e Gjoleka. Pra jo vetëm zëri i mrekullueshëm, por edhe tema, teksti, historia, dashuria, emigracioni. Ne zakonisht nuk i zgjedhim temat, këndojmë me fjalë shumë tema, shumë me fjalë kemi gjërësi, po në përgjithësi temën e Himarës e kemi ndjekur më shumë me fjalë. Kjo është Himara që thonë, vajza Himariote, jo trimat kikë në Guci. Kemi shumë tema me fjalë të gjira dhe shumë të bukura. Pra deti, dashuria, peizazhi i Himarës, po pse jo dhe historia, dhe këto janë i kanë dalë nga shpirti vargjet Kristofër. Kemi dhe këngë për dashurinë dhe për detin, shumë këngë të bukura. Duhet thënë që në përgjithësi shqiptarët për emigracionin e vetëm duhet mburen sepse u dha zhvillim, por ndërkohë krijoi në zonën e veçantë, siç është Himara, krijoi një problem sepse u braktis në Himar, po të shkosh 10 muaj pa 2 muajt e turizmit, ka një zbrasi që të njohë shpirtin. Vakum, ka pleq dhe plaka dhe shumë pak të rinj. Dhe është një zonë që është mrekullisht bukuria shqiptare dhe mos them bukuria mezetare. Dhe Himariotët nuk duhet ta lënë këtë bukuri. Mirë është edhe emigracioni, por nuk ka mundësi vendin e tyre kaq të mrekullueshëm të shkojnë dhe të punojnë si punëtor tek të tjerë. Donik më besoni, kur ma gjet si panterone, donik më besoni, donik më besoni, vërshim Amazone. Si një tramondan mu shfaqe, donik janë pahëqe, e bëre detin e kaqe, donik janë pahëqe, donik janë pahëqe, mas me manushaqe. E ndërta instrumentisti brillant me fyll, Vendimi, i cili ka konkurruar dhe ka marrë çmime në disa festivale botërore. Midis jush keni edhe një që i bie fyllit shumë bukur, do ta shikojmë atje Vendimin dhe mund të bësh një melodi të shkurtër. Ndërkohë ne pra pas kësaj kafe do të nisemi shpejt për në Bylis, atje ku u shton kënga, atje ku këndojnë grupe nga tërë Shqipëria, ku kanë ardhur edhe nga Ballkani, nga Greqia, kanë ardhur shumë grupe për të cilat ka ushtuar Bylisi për 2 net rresht dhe sot është dita e tretë, dita që mbyllet. Është Bylisi pra kryeqendra e qytetit antik të Bylinëve të vjetër, është ai qytet që ka ushtuar kënga 3000 vjet përpara. Po është një pasuri e madhe sepse është një zbulim i shekullit të 6 para erës së re. Ja, me këta pra, këta do të vazhdojnë të rrjeshtohen në folkun, në këngën polifonike që do ushton sot në Bylis. Ne do të vazhdojmë pra rrugën për në Bylis, pas se kafe që po pim këtu në Lalan, në këtë lokal të thjeshtë. Me hedhje dhe. Një strofti një trofti ti dhe me morë këtë gradë me lërë. O duke të ndur, sprete zalime samimi, të vali, të në moj beke, vardë tondo, natë në ne, në dobu, beke oj vade, bore mali,
Ne jemi klientat. Po, duke pirë kafe. Duke pi kafe dhe na trogjë shumë me ndja që këtu në këtë lokal, na erdhi dhe Byllësi këtu dhe jemi shumë të kënaqur për jush dhe për këtyre këngëtarëve shumë të njohur. Himariot të Himarës dhe i falenderojmë shumë dhe suksese. U nisëm së bashku përgjatë luginës së Ballshit deri në lartësitë e Byllësit. Dita 3 ishte ballafaqimi i grupeve të Krojëve të Veçës, të Mallakasës, të Lunxherisë, të Himarës, Fier Sheganit dhe Sarandës e të tjerë. Në një ditë plot me diell, më 29 dorë, ngritën flamurin në fier. Amfiteatri i vjetër 8000 vjeçar do të mbushej me njerëz admirues të polifonisë që shpesh herë luartrokistin këngët e bukura që këndoheshin nga grupi i Lunxherisë, i Himarës, i Sarandës e të tjerë. E pasi regjistruam copëza nga këngët më të bukura të polifonisë, u ndalëm në intervista me këngëtarë, vallëtarë dhe personalitete që morën pjesë në këtë festival. Ky festival mendoj se për qarkun e Fierit ka qenë një ngjarje dhe një eveniment që ja vlen edhe të mbështetet, por ama promocioni i këtij në këtë edicion të 4 e ka shndërruar tashmë në një traditë, e cila nga vitin në vit unë mendoj se do të fuqizohet akoma më shumë me të gjithë këtë larushi të grupeve nga të gjitha zonat e Shqipërisë, por edhe jashtë hapësirave shqiptare, me pjesëmarrje edhe të grupeve nga shtetet të tjerë, si nga Greqia në rastin e këtij festivali, e bëjnë këtë festival që të jetë një përfaqësim i të tërë, do të thosha, Ballkanit, por edhe më gjerë. Është kënaqësi e madhe për mua që të jem përballë një grupi tepër të kompletuar të Himarës, që me këngën e tij virtuoze bëri që të ngrihen pesh gjithë zemrat e spektatorëve këtu në qytetin antik të Byllësit. Thoshit për këtë festival tani në mbyllje? Ky ishte festivali i 4 dhe nga festivalin e patëm arritje, jo vetëm nga numri pjesëmarrësve, por edhe nga cilësia e interpretimit të këngës polifonike ndër vite. Kopejana, kuvat malita to haima, janne baita plajo, mismaza sola bagile. U falenderit që na ndiqni hap pas hapi për na dhënë impulsin për t'i dhënë zemrën polifonisë shqiptare, për ta çuar më tej, për të thënë atyre të parëve tanë që kanë merit të jashtëzakonshme që ne na ka mësuar. Dhe ne nuk kemi merit fare për të mësuar fëmijët tanë, sepse ja, brezat nuk po e shikojmë me përjashtim një brez i rreth të tjerë. Kështu që neve kemi vendosur sa të jemi gjallë, polifoninë shqiptare do ta mbajmë dhe jo do ta venisim, se diku është përsëritur do ta venisim.
Unë dua të përshëndes gjithë grupet polifonike pjesëmarrës në këtë kështjellë autoktone 3000 vjeçare. Duke filluar që nga grupi mrekullueshëm i marrës që ligjeron dhe ka ligjeruar tërë jetën e vet për trojet, për patriotizmin, për ndjenjat e tija të mrekullueshme shpirtërore, për të kulturë të jashtëzakonshme që ka skalitur me të madhin Lefter Çipa. Kështu që e përshëndes dhe meriton dekoratën më të madhe. Të gjithë këngëtarët, të gjithë artistët që kanë marrë pjesë, të ngjiten lart në skenë. Duke filluar që na çmimi i parë, çmim karriere i grupit të polifonik të Lungjeris. Do ftojmë kryetarin e bashkisë të Ballshit. Pasi u dhanë vlerësimet morale në grupeve më të mira që përnduan për 3 net në Bylis, përsëri kënga u shton. O Jemali, o përbeshur, Si që patë e vetë, ky festival doli me sukses. Kjo është një merit e madhe që ka dhënë Bashkia e Fierit dhe Bashkia e Ballshit. Edhe ne si Këshill Bashkie kemi kontribuar me ana financiare, po shpresojmë që edhe vitet e ardhshme të bëhet akoma më bukur, që Mallakastra të shikojë me të vërtet vlerat e saj, se ky është një festival mbarkombëtar, e pam vetë me këngë të bukura, me kostume të bukura, do me shkëlqejnë tradita e popullit shqiptar. Dhe ky vit sikur u kumulluan më shumë Mallakastra tu apo? Po sa më shumë të shkallë vit për vit, aq më shumë shtohen edhe marrja pjesë e njerëzit. Kjo tregon se tradita ruhet. Unë jam Mustafa Mizheqari dhe e them me sinqeritet që më bëhet qefi shumë që marr pjesë në këtë festival së bashku me shokët e mi dhe për më tepër kuptoj që nga kodra e Ballshit, e Kalane Gjirokastrës, e Bylisit, Kalane Gjirokastrës, mbahet gjallë folklori shqiptar dhe mbahet gjallë dhe transmetohet dhe në treva jashtë Shqipërisë, ku na presi bashkëdhetarët me entuziazëm dhe me dhimbje në shpirt. Me këngët tona, me meloditë tona popullore, kënaqem edhe bashkëdhetarët kudo që i kemi. Do të jemi së bashku në Vjeshegan, atje mes fshatit. Këtë rast, nëse do të po. I bëjmë falënderim organizatorët të festivalit që e vlerësuan grupin e Vjesheganit, ansamblin e Vjesheganit. Festivali që është zhvilluar në Lushnjë, ata zotënit atje nuk na ftuan, nuk na vlerësuan si na vlerësuan këta këtu. Dhe falenderojmë shumë organizatorët e festivalit. Do të jemi së bashku atje, pra ju keni dy valltarë duke të shquar, kush janë ata? Mirë se të na vini. Si ke emrin? Sako Murati. Sako Murati më duket se më ka kujtuar Ysi Zela për ty. Edhe unë kam kërkuar. Edhe uroj një këtu me Sako Murati. Po ai. Po Sako. Faleminderit herë që është grupi. Po. Edhe unë si Sako do vish në shpitime që mush 5 vjetori si valltar. Kur e ke? Do t'ja thëm, se më ka rritu një ide e madhe, me madhe jonë një Vaçe Zela. Ishim 2 të vegjël, ku kam 2 fëmijë të tjerë, njëri nga Kema, njëri nga Koka. Prandaj grupi i Vjesheganit mush 50 vjetorin në çdo festival që ka marrë. Është kënaqësi që të shoqërojmë atje, po ky Sako Murati, më ka prezantuar Ysi Zela para 3-4 vitësh. Po, jam shumë i vonuar për të qenë së bashku me juve. Ky grup sa ka ardhur tani nga Italia direkt për këtu. Edhe uroj të festivalin këtu Mallakastra. Do të jemi së bashku. Direkt nga Lombardia. Do të jemi së bashku, po. Jemi të pashprodhur akoma. Përshëndetje televizioni Apollon. Është kënaqësi e madhe edhe për ne që ju na shoqëroni, na vlerësoni me kamrën tuaj, po dhe ne si grup i folklorik i Vjesheganit, ansambli folklorik Vjeshegan, kemi ardhur denjësisht për të përshëndetur këtë festival kaq të bukur, kaq mirënjohës. Dhe përshëndesim dhe gjithë stafin e këtij festivali dhe urime nga të gjitha trevat. Ju si kishte emrin? Bujar Pepa Klanetisti. Brita dhe mo
menatë edhe vajtate këbo rimi jasa aman yaman re Çubrita mojmena menatë vajtate këbo rimi jasa aman Knajsi pra grupi Fjershekanit edhe në mbylljet e festivalit e mbyllën me një këngë me pak vargje këtu në mbarim të këtij evenimentit të madh këtu Bahtun Bylis. Faleminderit. Ndërkohë afrohen pranë kamerës grupi polifonik i Himarës dhe Sarandës. E pse jo? Kënaqësi e veçantë të flasësh me këta këngëtar virtuoz. Bregdeti dhe lumi Vlorës ka qenë gjithmonë i lidhur. Edhe tani ky është lumi që bashkon edhe Vlorën me Mallakasën. Kështu që në breg jemi dhe këtu dhe ndjejmë shumë mirë veten. Le të dëgjojmë atëherë në një këngë apo dy të bukura për ta mbyllur këtë reportazh që nisëm së bashku nga qyteti i Fierit deri këtu. Le të vazhdojmë në njehonën e këngës tuaj në mbylljet e festivalit folklorik Bylis 2010. Është festivali 4 folklorik që bëhet në Bylis. Vazhdoni atëherë me dy këngë më të mira për të mbyllur pra reportazhin që zhvilluam sot me grupin e Himarës. Hapet nata e bekuar Notte gjatë gjithë me gërëshetre ti qëlloj Bandineti të zhutoj Të e more të zhutova Ishtë të kjelli të zhutova Rina moj rino Irti Esotikis me turbi valë, kur të ja kryoj
është grupi polifonik i Sarandës, grupi polifonik i Jonit, po Zëri Bilbilit, ju sot, pas në përfundim të festivalit, keni marrë pra një çmim i karrierës. Grupi polifonik Zëri Bilbilit. Çdo thoshit këtë festival që u bë këtu në brigjet e Bylisit, qytetit shumë të vjetër. Mua më pëlqeu se është një festival shumë i mirë, pati një organizim shumë të shkëlqyer. Ne nuk se ishte ere parë, ne kemi marrë dy sene në shumë festivale, por kishte një festival i veçantë do të thosh janë në këtë zonë, që një ambient i mirë, kishte grupe konkurruese shumë të mira. Grupi jonë paraqiti një nivel të lartë artistik për rreth 20 minutash me këngë polifonike të ndryshme. Grupi polifonik Zëri Bilbilit është një grup i mirënjohur në qytetin e Sarandës. Ai ka bërë 2 albume, ku këto 2 albume janë shfaqur edhe nga televizioni publik shqiptar. Ne jemi një grup i njohur jo vetëm brenda vendit, por edhe jashtë kufive të radio, sepse kjo transmetohet edhe në satelit. Si do të ndjekim, nëse keni në një DVD, mund ta regjistrojmë edhe në televizion Apollon që zëri juaj pse jo të ndihet, ne japim më shpesh e të jeni të pranishëm pra në bregun. Me shumë qejf do t'u adhuroj me një DVD të fundit që ne kemi bërë. Le ta dëgjojmë një pak nga kënga juaj që jeni përfaqësuar pra këtu në festivalin Bylis 2010. O ka pa kusirit, sa gjithë dashurit e priwi. Kënga në Bylis. Unë sa po kthehem nga një zonë malore, ku bë festivali Fyllit Magjik në Gramsh, dhe unë si këngëtar lash mbresat në atë qytet, duke spikatur vlerat e krahinës Mallakasës Kreshtlike dhe Mallakasës Kështjell. Po t'ua them për qytetin ton, për Kështjellën këtu, siç ja tham edhe në këngë, i tham thunja tjeta, moj Kështjell. Erdhëm prap, si asnjëherë. Këngës lap që doja themi se këtu e ka themel, së bashku me disa zëra polifonisë jugut, disa këngëtar të njohur, si Vitori Balili, Shaban Zeneli, identiteti i Qamris, Buri Rogaj, instrumentisti popullor, virtuos Fatmir Malaj, dhe këngëtari nga Labëria e Majs Kurveleshit si Virunaj, Lazari me zërin e tia shumë potencial, interpretoi këngën muzikare. Dhe ky ishte grupi Burra e polifonisë Fier. Ja guarda Shabani, dy fjalë për festivalin. Jam shumë i emocionuar, një mrekulli që në Bylis, në të Kështjellën, në kala shumë shekullore, mblidhen gjithë zërat e kombit tonë. Dhe për Fierin është një mrekulli e madhe sepse Fieri sjell një prurje të re, duke i mbledhur të gjitha zërat polifonik në një qendër të vetëm në drejtimin e bashkisë. Urime, faleminderit.
Për më shumë fjala e tyre do të ushtoj nëpërmjet këngës në brigjet e Bylisit mbi Vjos. Dal nga dal po largoheshin pjesëmarrësit e festivalit nga Bylisi, nga qyteti antik Kështjell dhe zbresin dal nga dal për gjatë rrugës mes fshatit e Kal. Një tjetër grumbullim në Ballsh, në një nga lokalet pranë bashkisë. Kënga dhe vallja vazhdon dhe të gjithë miqtë e largët si dhe vendas u bashkuan nga Saranda, nga Himara, nga Lungjeria, nga Tirana, nga Mallakastra, kërcejnë dhe këndojnë. Ndërta grupi i Fjersheganit me dy valltarët e njohur, Aliun dhe Sakon. Salla ku ushtrua dreka ushton nga polifonia, së bashku në tavolina këndojnë. Përsëri grupi i Fjersheganit me Aliun dhe Sakon do të udhëheqin vallet muzikare dhe instrumentistët do të ndjekin për rreth 2-3 orë këngë dhe valle që ushtuan në sallën e këtij ambienti pranë bashkisë Ballsh. Do të bashkoheshin të gjithë për të kënduar këngën polifonike, do të bashkoheshin gjithë për të vallëzuar, tashmë jo me kostumet karakteristike popullore. Grupi i Mario do të ishte prezent në çdo tavolinë dhe dollit do të ngriheshin me këngë. Një dolli për Lefterçipën, autori i mbi 1250 këngësh të interpretuara nga grupet e famshme polifonike. Lefterçipa, princi i sotëm i polifonisë shqiptare, pjesëmarrës në krijimet e veta në 6 festivale folklorike të zhvilluara në Gjirokastër, Berat dhe Lezhë.
Kënga polifonike është burimi i kulluar I ndjenjave të shpirtit. Ajo të çon drejt virtutit, ndjenjës së pastërt, mallit për të dashurën, kufive të sentimentit njerëzor me dimensione të lartësuara jashtë paragjykimeve dhe barrierave të shoqërisë. Asnjëherë populli nuk e ka shkruar eksperiencën e tij jetësore më shumë se në këngët polifonike. Një përballje shpirti që ka ditur ta bëjë shpirtin të flasë me notat e këngës së tij. Një trashëgimi brezash. Aliu dhe Sakua nga Fjershegani do të interpretojnë vallën muzikare së bashku me dy të rinjt e vegjël, të cilët aq bukur kanë mësuar të kërcejnë vallën e tyre me të cilin kanë konkurruar në vende të ndryshme të botës. Aliu dhe Sakua, si dhe grupi I Fjersheganit. Këto janë vlerat unikale dhe të papërsëritshme të polifonisë. Petrit Mentushi rreth 80-tave do të këndoj monofonin për vajtimin, efekt tragjik I konstatimit të dukurisë vajtimit masiv, por në këtë rast Petrit Mentushi interpreton vetëm në këtë rrjeshtim të vajit futet dhe e qara në bote, në të cilin e gjejmë gjenezën e lindjes së iso polifonisë popullore, e shpallur së fundi nga UNESCO edhe si kryevepër e trashëgimisë gojore të njerëzimit. Qanë në me ligje plot Na ing djeptë në përbot Qështu është uaj madhi zot I ver me këmë bije Pa koko O ju mitë të në botë Bujare të mirë pritu Po kushe ka barkur plot I zbesur barkune E uritur Ki po nja shu hidhërua Për djepte sa jazganë Sa dhe burri qanë si krua O dje mos lini Vatanë E qara në bote si mandata për kumtimin e vdekjes. Këtu pra do të mbyllej festivali I polifonisë Bylis 2010, që francezët polifoninë e jugut Shqipërisë e cilësojnë tronditje estetike. Dhe jo më kot, që nga nëntori vitit 2005, polifonia popullore shqiptare shpallet kryevepër e trashëgimisë gojore të njerëzimit, mbrojtur nga UNESCO. Nderim për polifoninë. Nderim për të gjithë ata njerëz virtuoz që këndojnë me aq pasion këngën polifonike shqiptare. Gritë në flamurin në fije